Ju përshëndes nga studio i lajmeve këtu në ABC News, do t'jemi së bashku në këto orë informative, ju njoh me titujt kryesor të edicionit. Presidenti Meta u bën thirrje palëve politike të marrin përgjegjësitë për zgjidhjen e krizës, kreu i shtetit tha se Shqipëria dhe shqiptarët nuk mund të shkojnë në konfrontim për interesa egoiste dhe okulte. Dy vjet pas marrëveshjes së 17 majit që mbylli çadrën dhe futi opozitën në zgjedhje, palët janë në të njëjtat pozicione. Basha doli sërish në rrugë dhe akuzoi Ramës se shkeli marrëveshjen, majoranca thotë se zgjedhjet nuk shtyhen. Prokuroria kërkon dënimin me 1 vit e gjysmë burg për çantarët e gjykatës së lartë Admirtanza i akuzuar për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. I gjyqtari ka fshehur një dënim të marrë në Itali me 40 ditë burg dhe gjop. Kapet në Greqi një iri shqiptar që ishte arratisur nga seanca në gjykatën e Vlorës një vit më parë. Mikel Kasaj, sipas policisë greke, ishte pjesë e një grupi që grabiste pika karburanti dhe banesa. Check-up falas në qendrat shëndetësore po zbulon në kohë sëmundje të rëndësishme si hipertensioni, diabeti apo anemia. Në 4 vjet janë kryer 1.5 milion kontrolle shëndetësore bazë. Flora Brovina pranon se fotoja që publikojnë parlament mund të jetë falsifikuar. Ajo tha se nuk e ka verifikuar foton që i ishte dërguar 16 vite më parë. Deputetja kosovare është marrë në pyetje sot lidhur me rastin. Do nisim tani më gjerësisht me lajmet. Presidenti i Republikës Ilir Meta, duke komentuar situatën politike, u shpreh se vendi nuk ka pse të shkojë drejt një konfrontimi. Për sa i përket thirrjes së tryezës së dialogut, president Meta tha se palët e dinë shumë mirë se çfarë duhet të bëjnë, ndërsa apeloi që secili të mbajë përgjegjësitë e tij. Ikja në drejtime të kundërta të majorancës dhe opozitës, pa mundur të gjejë një pikë takimi, është një situatë që nuk duhet të ekzistonte pas 22 vitesh, që kur Shqipëria u nda në vitin 1997. Është ky qëndrimi i presidentit Ilir Meta që nuk e anashkalon as thirrjen për t'i vënë gishtin kokës dy liderët kundërshtar. Të gjithë të thrasin mendje dhe të marrin përgjegjësitë e tyre për interesa tërësisht egoiste dhe okulte. Shqipëria nuk ka përse të shkojë në konfrontim dhe as shqiptarët, ata kanë vendosur të bashkëjetojnë në mënyrë demokratike dhe janë ndarë me sistemet përjashtuese që në vitin 90. Kryeministri Rama e njofton që të mos i varë gjitha shpresat e zgjidhjes së kësaj situate nga tryezat që mund të rrasë presidenti. Askush nuk mund t'i transferojë përgjegjësi tek të tjerët, aq më tepër tek presidenti i Republikës. Ata e dinë vetë shumë mirë se çfarë duhet të bëjnë dhe duhet të jenë ndërgjegjshëm për pasojat që do të kenë në rast se do të çojnë vendin drejt konfrontimit. Këto përgjigje i dha presidenti Meta interesimit të gazetarëve, pasi mori pjesë në konferencën e tretë kombëtare të industrisë së bimëve mjekësore aromatike. Ndërsa kreu i grupit parlamentar socialist Auland Balla, duke folur nga Elbasani, paralajmëroi ndëshkime sipas kodit penal për gjithë ata që do të guxojnë të pengojnë shqiptarë të shkojnë në kutitë e votimit në datën 30 qershor. Dita e zgjedhjeve për socialistët po afron, që nuk kanë ndërmend të tërhiqen e përsërisin nga çdo qark që prezantojnë kandidatët për kryebashkiak. E tha edhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla nga Elbasani. Ato zgjedhje do të zhvillohen. Është shumë rëndësishme që ne t'i përmbajmë respektimit të parashikimeve të kodit zgjedhor për sa i përket zhvillimit të fushatës. Fushata do të zhvillohet vetëm në 30 ditët e përcaktuara nga kodi. Cënimi i kutive të votimit dënohet në burg. Është mirë që ta dëgjojnë të gjithë ata që e kanë çuar në përmend, i këshillon Auland Balla. Kush guxon që të pengoj qoftë edhe një zgjedhës vetëm në Elbasan, të shkoj për të ushtruar drejtën e vet, kodi penal është i qartë dhe nuk kam nevojë më t'i përsërisim se i kam mësuar të gjithë se çfarë i pret nëse guxojnë të pengojnë një zgjedhës të shkojë të votojë, nëse guxojnë të dëmtojnë një qendër votimi apo një material votimi, dhe kjo është e qartë për gjithë. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit, në prani të kandidatit për kryetar në zgjedhjet e 30 qershorit, Gledian Llatja, prezantoi dhe listën e 51 kandidatëve për këshilltar të Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak të Elbasanit.
Sot është data 17 maj, janë mbushur 2 vite nga marrëveshja mes Bashës dhe Ramës, marrëveshje e cila nxori demokratët nga çadra dhe çoi vendin në zgjedhjet e vitit 2017. Mbas 2 vitesh, palët përsëri janë në të njëjtat pozicione, por demokratët kësaj radhe nuk janë në çadër, janë në rrugë pasi ndjehen të mashtruar nga Rama, ndërsa nga ana tjetër kryeministri duket i palëkundur për të shtyrë datën e zgjedhjeve, ndërsa vazhdon dhe pret përgjigjen e pyetjes së tij kur do të flasim. Zgjedhjet nuk janë lojë. Zgjedhjet nuk janë as një drejtë e partive. Zgjedhjet janë e drejta sovrane e popullit për të gjykuar partitë. E kanë merak kundërshtarët tanë. Nuk do të mbyllet, por do të vazhdoj deri në institucionalizimin e plot të Republikës së Re. Ishin thjesht 2 vjet më të rinj, por gjuhën e kanë të njëjtë edhe 2 vjet më pas. Negociata nuk ka, që t'jemi të qartë. Zgjedhjet e 30 qershorit do të mbahen në 30 qershor. Kemi ndërmarrë këtë hap sot, pasi e kemi bërë fare të qartë se zgjedhje me Edi Ramën kryeministër nuk do të ketë. Zgjedhje pa opozitën nuk mund të ketë, është kontradiksion termash. Zgjedhjet pa opozitën janë fars. Krahasimin nuk e bëjmë rastësisht. 17 maj është data që hyri në histori, jo ky i këtij viti, por ai 2017-s. Ky keq informim dashakeqës. Shko aty se aty kemi punë, jo këtu. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha qëndroi 90 ditë në çadrën e hapur përpara kryeministrisë, duke kërkuar me këmbgulje krijimin e një qeverie tranzitore që të garantonte zgjedhje të lira e të ndershme. Ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e në veçanti zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, Lloyd Bryani, ai që gjeti një rrugë të mesme, që palët të nënshkruanin një marrëveshje. Ju deshën 3 orë që pas bisedës kok më kok të dilnin me një shtrëngim duarsh. Kemi një marrëveshje bazuar në paketën McAllister Plus të propozuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për sa më përket mua, më lejoni që të jem 100% dakord me kryetarin e opozitës. Një ditë më pas, zbardhet marrëveshja e arritur mes Partisë Socialiste e asaj Demokratike. Partia Demokratike pranoi të hyjë në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, në shkëmbim të shkarkimit të 6 ministrave dhe të zëvendës kryeministrit. Në marrëveshjen e publikuar nga Partia Socialiste, u bë e ditur se opozita ka pranuar të votojë organet e vetingut, ndërsa shkarkon nga detyra drejtorët aktual të OSHE-s, aluiznin, burgjeve, hipotekave dhe drejtorin në përgjithshëm të Agjencisë së Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Poste që u vlerësuan në atë kohë se janë keq përdorur në të shkuarën nga forcat politike për të ndikuar në rezultatin zgjedhor. Palët u angazhuan gjithashtu që të ndryshojnë kodin penal për të krijuar vepra penale për krime zgjedhore, si shitblerje e votave, si dhe pas krijimit të parlamentit të ardhshëm të kryejnë reformë tërësore zgjedhore dhe të vendosin votimin elektronik për zgjedhjet e ardhshme. E kështu, së bashku, socialistë demokrat shkuan drejt zgjedhjeve. Çadra u çmontua. E kryeministri tha se e lëshon me qira. Dekorcia e 2 liderëve u zhbë shumë shpejt, me pretendimin se marrëveshja nuk u respektua. Nëse 25 qershori e vrau marrëveshjen e 18 majit, 9 shtatori e varrosja të përfundimisht, jo vetëm zgjedhja në krye të kuvendit e Gramoz Ruçit, të cilit i është ndaluar përjetësisht hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për shkak të lidhjeve të tij me krimin dhe trafiqet, por dhe akti mafioz i blerjes apo tjetërsimit të 2 votave opozitare është shprehja më e qartë se në vend bashkëekzistencës demokratike me kundërshtarin, t'i zgjedh gjithmonë shit blerjen dhe manipulimin. 2 vjet më pas, Lulzim Basha ka rikthyer njerëzit në rrugë, këtë herë pa çadër. I zhgënjur nga marrëveshja e dështuar, por edhe nga pamundësia që zëri i opozitës të dëgjohet në mungesë të institucioneve të drejtësisë, fuqinë vetëm thotë se e kërkon në popull. Ne jemi sot në këtë mashinë proteste për të vënë çad dhe prerë. Ne refuzojmë vunë
Tani përgjigjemi! Duket sikur situata po përsëritet, me ndryshimin e vetëm se nuk do më tulet përballë Edi Ramës. Kjo është edhe pika që ka vënë në vështirësi vetë ndërkombëtarët që bëjnë thirrje për dialog. Madje edhe vetë kryeministrin Edi Rama, që ka shumë pikpyetje se çfarë mund të ofrojë 2 vjet më pas opozitarëve të bashkuar. Kafe, çaj, ëmbëlsira. Dialog pa kushte do të thotë të ulemi dhe të flasim për çfarë gjërash mund të bëjmë së bashku. 17 maj 2019 erdhi. Pritshmëritë për gjetjen e një zgjidhje nuk janë zbehur, edhe nëse ndodh pa shtrëngime duarsh. Koha e 2 viteve më parë ka treguar se gjithçka mund të ndodhë dhe se deklaratat e liderëve të mazhorancës dhe opozitës mund të ndryshojnë brenda 24 orësh. Fundi i Edi Ramës është firmosur dhe vulosur nga populli sovran. Tik tak, tik tak, tik tak. Të paktën, njëri prej tyre nuk e mohon. Deri në 30 qershor, shumë nga gjërat që dëgjoni sot nuk do i dëgjoni më. Dhe shumë nga gjërat që imagjinojnë sot nuk do t'i imagjinojmë më. Kështu që koha politike deri në 30 qershor është shumë e gjatë. Ministri i Brendshëm Sandor Leshaj nga Korça ka folur për procesin zgjedhor të 30 qershorit. Leshaj tha se qeveria është angazhuar për të garantuar të drejtën e votës për qytetarët dhe ata që do të përpiqen ta cënojnë atë do të japin llogari përpara ligjit. Zgjedhjet do të bëhen në 30 qershor. Policia duhet të kujdeset për infrastrukturën e sigurisë. Kur cënon të drejtën e votës të jap llogari përpara ligjit, deklaroi ndër të tjera ministri Leshaj. Do të ndjekim një pjesë të deklaratës së tij. Zgjedhjet do të zhvillohen me 30 qershor për arsye se kështu e kërkon kushtetuta dhe ndalimi i tyre nuk është atribut i kërkuar. Askush s'mund të ndalojë zgjedhjet, se zgjedhjet janë qytetarëve shqiptar. Sigurisht që nëse do të ketë njerëz që do dalin nga kufit e arsyes dhe të ligjit, patjetër që organet e përkatëse të sigurisë dhe të ligjzbatimit do të marrin masat e duhura. Plan e ka për gjithçka. Mund të ekzistojë iluzioni që duke qenë se është një vit zgjedhor, vigjilenca e institucione mund të jetë e reduktuar. Unë sapo kam diskutuar këtë çështje edhe me drejtuesit e degëve territoriale dhe drejtuesit tjerë të pushtetit vendor këtu në Korçë, që jo vetëm që vigjilenca nuk do të ulet, por ajo do të shtohet pikërisht për arsye se është një vit zgjedhor dhe ashpërsia e reagimit të institucioneve ligjzbatuese do të shtohet pikërisht për arsye se kemi të bëjmë me një vit zgjedhor dhe pikërisht përse kemi të bëjmë me një prioritet të madh kombëtar i cili synon ta zhduk përfundimisht kultivimin e narkotikëve nga sipërfaqja e Shqipërisë. Partia Demokratike e ka argumentuar vendimin për të dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve propozimet për komisioner të zonave administrative me qëllimin për të demaskuar manipulimet zgjedhore që sipas e listë blu tashmë kanë nisur. Nga ana tjetër, pjesëmarrja e përfaqësuesit të demokratëve në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve shkaktoi debat mes tij dhe nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba. Demokratët kthehen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Për periudhën para 30 ditësit pa u futur në fushatën zgjedhore, duhet që këto materiale partitë politike t'i kenë të paktën 48 orë përpara zhvillimit të mbledhjes. Kjo një ditë pas shprehjes së qëllimit nga Partia Demokratike për dërgimin e propozimeve që kodi zgjedhor i njeh partive parlamentare opozitare për komisioner të zonave administrative. Arsyeja pse po i dërgojmë ne këta komisionerë është sepse po shohim përditë se po ndodhin dhe na vijnë informacione në për komisionet po ndodhin manipulime. Duam t'i demaskojmë dhe t'i tregojmë se çfarë zgjedhësh po përgatitet Edi Rama dhe që kur të shtyhen caktohet data re e zgjedhjeve bashkë me zgjedhjet e përgjithshme të mos na kthejnë në bumerang. Këzazët shikojnë ato ndarjen e qendrave të votimit, ndarjen e listrave nëpër qendra votimi, po mbi gjitha me regjistrimin e kandidatëve, sepse kandidatët regjistrohen në KZAZ tani, nuk regjistrohen në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këtë sekretari për çështjet ligjore në Partinë Demokratike beson se mund ta faktojë tashmë me dokumenta. Është rasti Kavajës, ku ka dashur të regjistrojë një kandidat, ai është jashtë shtetit, ne kemi gjitha të dhënat, dhe ka lënë afati regjistrimit atij. Ai kthehet dhe shënohet sikur është regjistruar në kohën e duhur. Habim për pjesëmarrjen në mbledhjen e radhës së KQZ-s, nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba ja shprehu përfaqësuesit të demokratëve në sallë. Ju nuk keni një interes të posaçëm në lidhje me këto.
Kështu që duhet të kuptoni tash diferencën nga pozicionet tuaja më të hershme. Unë vlerësoj se duke mos qenë subjekt zgjedhor. Po besoni ju atë e merrni vendimin që ti thoni Partisë Demokratike të mos marr pjesë në këtë mbledhje ose të marr pjesë të mos flas. Ju lutem, jeni subjekt zgjedhor, jeni regjistruar për zgjedhjet 30 qershorit? Jo, dhe çdo thotë kjo? Unë jam parti parlamentare dhe si e till më takon të marr pjesë në mbledhjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Nderuar njoft ligjin, nuk ka nevojë të Jo. Unë po ju tregoj se ku është në kohë që unë kam të drejtë, jo të jem këtu, por të ndryj, qoftë me pyetje, qoftë edhe me shprehjen e mendimit tim. Ka një marrëdhënie të shkëputur nga parlamenti aktualisht, është fakt i njohur publik. Kush? Partia Demokratike. Ç'punë keni juve? Me qënë se përmendet që jeni parti parlamentare. Pas diskutim që jemi parti parlamentare. Dhe kuptimi i partisë parlamentare përcaktohet nga rezultati i zgjedhjeve të radhës. Por ju jam kryer. Ato mandate i keni votuar. Mos sa tregoni nga ato gjëra. Partia Demokratike dhe ato të opozitës së bashkuar nuk janë regjistruar si subjekte zgjedhore në garën elektorale të 30 qershorit, afati përfundimtar për të cilët ka përfunduar ashtu si ai për regjistrimin e kandidatëve të pavarur. Partia Bindja Demokratike përmes një deklarate për mediat ka akuzuar Partinë Socialiste të Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim se kanë çuar politikën në vend në situatë kritike. Djegja e mandateve nga opozita sipas Fabian Topollajt të Bindjes ka për qëllim finalizimin e planit të disbalancimit dhe nxjerrjes nga binarët të sistemit demokratik. Madje Topollaj shkoi dhe më tej, duke akuzuar Partinë Demokratike si të përfshirë në prishjen e zgjedhjeve përmes komisionerëve të tyre ashtu si Partia Socialiste. Në përfundim Bindja Demokratike i bëri ftesë institucioneve vendase dhe faktorë ndërkombëtar të ndalin atë që Topollaj e quajti provokim të rënd ndaj procesit zgjedhor të 30 qershorit. Ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës në Shqipëri përmes një njoftimi në faqen e saj zyrtare njofton qytetarët amerikanë që gjenden në vendin tonë se demonstrata të përsëritura pritet të ndodhin në Shqipëri ditët në vazhdim. Sipas njoftimit, shtetasit amerikanë në Shqipëri duhet që të shmangin lëvizjet në vendet ku pritet që të zhvillojnë sërish protesta nga opozita jo parlamentare, si dhe i njofton se protesta e radhës do të jetë në datën 25 maj. Ambasada u kërkon shtetasve të saj që të kenë kujdes pasin tubimet e fundit 11 dhe 13 maj, protestuesit kanë përdorur pajisje shpërthyese, bomba molotov dhe mjetet të tjera të dhunshme, ndërsa policia është përgjigjur me gaz lotësielës dhe ujë për të shpërndar turmën. Shmangni grumbullimet e mëdha dhe vendet ku demonstratat janë të pashmangshme ose në vazhdimsi. Monitoroni mediat për përditësime dhe mos u ekspozoni, mbyllet njoftimi ambasadës për shtetasit e saj. Në Shqipëri sulmohet kush vendos fakte kundër mitit, kështu e komenton ambasadori ose OSBE-s Bernd Borchardt shënimin turp për ju në banesën e tij këtu në Tiranë. I erdhën në derë të shtëpisë për t'i lënë një mesazh. Komentin e tij ambasadori OSBE-s Bernd Borchardt vendosi ta bëjë në konferencën ndërkombëtare shkencore, fytyra e armikut të popullit gjatë diktaturës së proletariatit në Shqipëri, 1924-1990. Për të, nuk janë shkëputur lidhjet e të kaluarës totalitare. Po në Shqipëri, sa të gjata janë hijet e së kaluarës totalitare këtu. Sa më shumë nxehet debati, aq më shumë dëgjojmë anatemime në grup të atyre që mendojnë ndryshe. Nuk dëgjojmë argumente kundër pikpamjeve të tyre. Flitet dhe shkruhet për të zhbërë karaktere dhe jo për fakte apo argumente logjike kundër qëndrimit që ata përfaqësojnë. Refuzohet dialogu me kundërshtarin politik, sulmohen ata që përpiqen të vendosin faktet kundër mitit. Thotë se dëgjon shpesh nga politikanët akuzat si armik i popullit. Një tjetër shembull i hijeve të zgjatura të diktaturës, tha ambasadori Borchardt. Pra, hijet janë të gjata. Tepër aktor politik kryesor, herët avon përfundojnë duke akuzuar njëri tjetrin me metafora dhe retorikën karakteristike për mënyrën se si metodat e armikut të popullit e kupton politikën dhe jetën publike. Kjo vazhdon të dëmtoj shoqërinë edhe sot. Shumë kohë pasi regjimi politik diktatorial vrastar ka dhënë shpirt, thot ambasadori OSBE-s, dhe këtë është tek mbajtja gjallë e perceptimit se një person i vetëm mishëron kombin dhe ka pushtetin të përcaktojë dhe ndëshkojë armiqt
në emër të një nocioni të fabrikuar të moralit, që gjoja rrjedh nga masat. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha zhvilloi një takim sot në selinë qendrore të Partisë Konservatore Britanike. Në Londër, ai u prit nga kreu i partisë Brandon Lewis. Sipas njoftimit të shpërndarë nga zyra e Partisë Demokratike, Basha i shprehu kryetarit Lewis mirënjohjen për mbështetjen e jashtëzakonshme që Partia Konservatore po jep Partisë Demokratike për komisionin e përzgjedhjes së kandidatëve sipas modelit britanik. Basha i shprehu kryetarit Lewis vendospërinë e tij për ta modernizuar Partinë Demokratike dhe fuqizimin e mëtejshëm të antarësisë në procesin e organizimit të primareve, ku përvoja britanike në këtë drejtim është nga më të vyerat. Dy kryetarët biseduan më tepër bashkëpunimin e ngushtë dypalësh të shkëmbimin e ekspertëve më të mirë në menaxhimin e fushatave elektorale, si dhe në organizimin e brendshëm të partisë. Gjatë vizitës së punës në Londër, Basha u prit dhe nga kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme në Parlamentin Britanik. Në këtë takim, lideri i opozitës konfirmoi angazhimin e Partisë Demokratike dhe të opozitës së bashkuar për një zgjidhje politike të krizës që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, duke ndarë politikën nga krimi. Ministri në detyrë për Evropën dhe Punë të Jashtme Gencakaj në Ministerialin e Këshillit të Evropës në Helsinki tha se duhen gjetur mënyra për të forcuar Këshillin e Evropës, një organizëm që ka në themel të punës të drejtat e njeriut, demokracinë dhe shtetin ligjor. Pasi uroi Finlandën për punën e bërë gjatë presidencës në gjysmën e parë të këtij viti, kryet diplomati shqiptar vlerësoi politikat e Këshillit të Evropës në rajonin e Ballkanit. Cakaj theksoi se kjo organizatë do të jetë edhe më e suksesshme në rajonin e Ballkanit, nëse edhe Kosova bëhet pjesë e saj. Antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës sipas tij do të ishte si në interes të Kosovës, ashtu edhe të organizatës. Në përfundim të ministerialit u miratua një deklaratë dhe një sër vendimesh që synojnë konsolidimin e organizatës dhe ruajtjen e karakterit gjithë evropian të saj. Koncesionari i aeroportit ka hapur tenderin ndërkombëtar për të përzgjedhur një kompani të re për sigurinë. Prej më shumë se 10 vitesh, siguria ishte në dorë të kompanisë ICTS, por pas grabitjes së datës 9 prill, autoritetet kanë paralajmëruar se nuk do ta rinovojnë licencën me këtë kompani. Koncesionari i Rinasit ka hapur tender ndërkombëtar për të përzgjedhur një kompani të re, e cila do të kryejë shërbimin e sigurisë në aeroport. Prej më shumë se 10 vitesh është shoqëria ICTS, e cila ofron këtë shërbim dhe ka aktualisht një kontratë me aeroportin e Tiranës. Ky është dokumenti që aeroporti i Tiranës u ka dërguar bizneseve në fushën e sigurisë aeroportuale, të cilat ftohen për të marrë një ofertë mbi shërbimin e sigurisë për 5 vite të ardhshme. Aeroporti i Tiranës fton subjektet ndërkombëtare të kualifikuara dhe me përvojë që të shprehin interesin e tyre për ofrimin e shërbimeve të sigurisë në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza, kontrollin e pasagjerëve dhe bagazheve të dorës, ekzaminimin e bagazheve dhe mallrave të postës, kontrollin e aksesit në aeroport për automjetet, dokumenteve të udhëtimit dhe stafin, ruajtjen dhe patrullimin e aeroportit dhe monitorimin e tij përmes sistemeve të sigurisë. Në dokument thuhet se kompania që do të marrë sigurinë do të nisë punë në muajin korrik, e cila përputhet edhe me kohën kur mbaron edhe afati i licencës së ICTS-s më 7 korrik të 2019-s. Lidhur me këtë çështje, vetë ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku deklaroi më 11 prill, disa ditë pas grabitjes në aeroport, se autoriteti i aviacionit civil duhet të kishte revokuar licencën e saj, ndërsa foli edhe për vendimmarrje ekstreme nga ana e shtetit. Patjetër aviacioni civil duhet kishte reaguar ndryshe. Çfarë duhet kishte bërë? Duhet të kishte qenë më i ashpër, duhet kishte revokuar licenca, vendimarrja do jetë ekstreme dhe do jetë nga shteti. Në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë është dorëzuar edhe përgjigjja e bordit të kompanisë MØM të aeroportit China Everbright, ku pranohet marrja masave shtesë për sigurinë në aeroport. Qeveria ka kërkuar ndërtimin e një sallë të re monitorimi, vendosin e sensorëve sinjalizues në të gjithë perimetrin e aeroportit, si dhe mbylljen e çdo rruge hyrëse të mundshme brenda në pistë. Mësohet se tashmë diskutimet kanë mbetur në fazën e vlerës së investimit që koncesionari duhet të bëjë në mjediset e aeroportit. Ngjarja datës 9 prill, ku persona të maskuar arritën të grabisnin 6 milion euro nga barku i avionit që po përgatitej për fluturim, solli përplasje mes qeverisë dhe kompanisë kineze që ka operimin e aeroportit të vetëm ndërkombëtar në Shqipëri.
Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka mbështetur Ministrinë e Arsimit në projektin Shkollat si qendra komunitare në përpjekje kundër ekstremizmit të dhunshëm. Në mbyllje të tij ngarkuara me punë Ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Leila Moze Uans, u shpreh se pilotimi i programit ka shërbyer për të promovuar paqen dhe jo dhunën. Strategjia ka bërë që edhe aktorët vendas të ndërgjegjësohen për të trajtuar këtë fenomen, deklaroi e ngarkuara me punë Ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Tiranë. Projekti i parë kundër ekstremizmit u mbajt në Shtëpinë e Bardhë në vitin 2015. Më vonë një samit për këtë temë u zhvillua në Tiranë, ku liderët politikë shqiptar dhe në Ballkan vënë në dukje se ekstremizmi dhe terrorizmi duhen të luftohen. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar dënimin me 1 vit e gjysmë burg për ish-gjyqtarin e gjykatës së lartë Admir Thanza, i akuzuar për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Prokuroria e Tiranës kërkoi dënimi me 1 vit e 6 muaj burg për ish-gjyqtarin e gjykatës së lartë Admir Thanza, i akuzuar për falsifikim të vulave stambave ose formularve. Në datë 31 maj do të dëgjohet mbrojtja dhe pritet të jepet vendimi i gjykatës. Sipas organit të akuzës, Thanza ka falsifikuar formularin e dekriminalizimit. Gjatë procesit të vettingut, operacioni ndërkombëtar i monitorimit kishte zbuluar se ish-gjyqtari Thanza ishte dënuar me vendim të formës së prerë nga gjykata italiane me 40 ditë burg e 150.000 lireta gjop për vjedhje në një supermarket 20 vite më parë. Këtë dënim, ai nuk e kishte pasqyruar në formularin e vet deklaruar sipas ligjit të dekriminalizimit, por ish antar i gjykatës së lartë kishte deklaruar ose kohë se nuk e kishte kryer këtë vepër penale, por kishte marrë përsipër vendimin e ish-punatës së tij për të shpëtuar jetën e nipit që kurohej në Itali nga një sëmundje e rëndë. Ndërkaq, në pretencën e relatuar para gjykatës, prokurori Gentiana Bazi u shpreh se ish-gjyqtari kishte ngritur disa pretendime ku për secilin prej tyre është dhënë një sqarim. Thanza ka deklaruar se ka dëshmi të pastër penaliteti të marrë nga Italia, por sipas prokurorit në vendin fqinj lëshohen 2 dëshmi penaliteti. Njëra që është për përdorim personal, si ajo që ka Thanza, dhe tjetra që bëhet me kërkesë të autoriteteve ligjzbatuese, ku janë të zbardhura të gjitha dënimet që ka marrë i pandehuri. Admir Thanza pretendon se vendimi italian nuk është vendimi një gjykate penale, por sipas organit të akuzës, ai duhet të kishte deklaruar arrestimin e tij në flagrancë. Drejtoria e sigurimit të informacionit të klasifikuar e nxorri të papërshtatshëm për të vazhduar detyrën gjyqtarin e gjykatës së lartë Admir Thanza, i cili u shkarkua nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Sebiana Myzeqari, 24 vjeçare shqiptare dhe vajza e saj 2 vjeçe Enisa, të cilat ishin shpallur të zhdukura në Britaninë e Madhe, janë gjetur. Në një njoftim zyrtar, policia e Yorkshire-it nuk ka dhënë shumë detaje, por ka konfirmuar se të dyja janë në gjendje të mirë shëndetësore. Janë gjetur shëndoshë mirë nga policia britanike 24 vjeçaria shqiptare Sebiana Myzeqari dhe vajza e saj 2 vjeçare Enisa. Policia britanike, e cila nuk ka dhënë detaje të tjera, konfirmoi se të dyja janë në gjendje të mirë shëndetësore. 24 vjeçaria shqiptare Sebiana Myzeqari dhe vajza e saj 2 vjeçare ishin parë për herë të fundit në datën 2 prill në Doncaster. BBC raportoi se 24 vjeçaria shqiptare nuk ishte përdorur më telefonin e saj apo kartat e bankës që nga data 2 prill dhe se nuk ishte asnjë shenjë që ajo mund të ishte larguar nga Britania e Madhe. Policia e Yorkshire jugor u shpreh se ajo kishte mbërritur në vend nga Shqipëria 3 vjet më parë, duke e vendosur të jetojë në Doncaster. Vogëlushja 2 vjeçare është e regjistruar në Çerdhe, ndërsa ajo më saj bën jetë pothuajse të izoluar dhe kishte shumë pak të njohur, sipas dëshmive të fqinjve. Një në 7 shqiptar vuan nga hipertensioni, të dhënat vinë nga kontrolli shëndetësor bazë, por mjekët thonë se numri është më i lartë se kaq. Ministria e Shëndetësisë ka publikuar të dhënat e check-upit duke bërë të ditur sëmundjet që prekin shqiptarët. Të jesh i sëmur për të mos kesh dieni. Kjo i ka ndodhur rreth 15% të personave nga 35 deri në 70 vjeç, të cilët pasi janë nënshtruar kontrollit shëndetësor bazë pa pagesë 4 vitet e fundit, kanë mësuar se vuajnë nga hipertensioni. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë,
Rreth 251.000 shqiptarë të kësaj grup moshe vuajnë nga presioni i lartë i gjakut, por mjekët mendojnë se numri është më i lartë se kaq. 1 në 7 rezulton me hipertension arterial, me shifra të rritura të presionit arterial. Nuk futen ata që mjekojnë për hipertension, pra që i kanë shifrat normale. Në këtë 251.000 vetë që janë gjetur me hipertension arterial, ka shumë nga ata, sepse ne kemi parë në të dhënat që zbulojnë për herë të parë që janë hipertonik. Pra që nuk e kanë ditur, rreth 13 deri në 15% ishin individ që nuk e dinin që vuanin nga presioni arterial. Check-upi ka nxjerrë në pa gjithashtu se 1 në 8 persona nga 35 deri në 70 vjeç rezultojnë me anemi të lehtë, 1 në 6 me nivel të lartë të glicemisë në gjak dhe 1 në 4 vetë me kolesterol të lartë. Rreth 380.000 vetë me hiperkolesterolemi, ndërkohë që ne e dim të gjithë se çfarë roli ka rritja e kolesterolit në sëmundjet kardiovaskulare, në sëmundjen iskemike të zemrës apo në sëmundjen cerebrovaskulare. Në 4 vite, Ministria e Shëndetësisë thotë se janë realizuar 1.5 milion kontrolle. Pas rezultateve të tyre, janë referuar për vizitë më të detajuar tek mjeku specialist më shumë se 90.000 qytetarë. Ekonomia dhe drejtësia vazhdojnë të jenë degët më të preferuara për maturantët, ndërkohë që degët e mësuesisë kryesisht në shkencat eksakte nuk po ngjallin interes tek të rinjt. Instituti i Statistikave vëren se vitin e kaluar vetëm 4.3% e studentëve janë diplomuar në këto programe studimi. Biznes, administrim dhe ligj, duket se janë degët më të pëlqyera nga të rinjt shqiptar. Vitin e shkuar në këto programe, sipas Institutit të Statistikave, u diplomuan 28.4% e studentëve në vend. Ndiqen nga degët që ofrojnë një uhri në shëndet e mirëqenie me 14% të diplomuarve dhe nga shkencat sociale, gazetaria dhe informacioni, ku kanë përfunduar universitetin 10.3% e studentëve. Interes duket se nuk po vijojnë të ngjallin degët e shërbimeve me numrin më të ulët të diplomuarve në vend, vetëm 2.7%, ato që kanë lidhje me bujqësinë, por dhe programet e studimit për mësues të shkencave të natyrës e matematikës, ku në vitin 2018 kanë përfunduar universitetin 4.3% e studentëve. Instituti i Statistikave vëren një rënje të numrit të diplomuarve me 3%, krahasuar me vitin 2018. Nga rreth 34.300 të rinj që kanë mbyllur universitetin, 63.3% janë femra dhe 36.7% janë meshkuj. Ndërkohë, më shumë se gjysma e studentëve kanë përfunduar vetëm ciklin e parë të studimeve. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Flora Brovina pranon se mund të jetë manipuluar fotografia që ajo ka publikuar ditën e enjte në Parlamentin e Kosovës. Brovina është thirrur sot në prokurorin speciale ku u mor në pyetje në lidhje me rastin. Në një deklarat për mediat, pas sqarimeve të dhëna në prokurori, deputetja e PDK-s vendosi të marrë të gjithë përgjegjësinë, duke thënë se nuk e kishte verifikuar mirë fotografinë përpara se ta publikonte. Ajo madje ka kërkuar edhe falje për situatën e krijuar kur publikoi një fotografi që u pretendua se tregonte një skem përdhunimi të një gruaje kosovare nga serbët gjatë luftës. Brovina u shpreh zgënjur pasi nuk e kishte besuar asnjëherë që një dëshmi e tillë të mos ishte saktë. Ajo theksoi se tashmë takon organeve të shtetit të verifikojnë origjinalitetin e saj. Brovina tregoi se fotografia ishte dërguar në një zarf që në vitin 2003, por njëkohësisht pranoi se fotografinë nuk e ka verifikuar përpara se të dilte me deklarata bombastike në publik. Ministrat e Financave të Bashkimit Evropian kanë zhvilluar një takim në Bruksel me homologët e tyre të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Stabiliteti makroekonomik në këtë rajon dhe politikat buxhetore ishin në temat kryesore të diskutimeve. Në rendin e ditës të takimit të ministrave të financave të Bashkimit Evropian në Bruksel është përfshirë edhe takimi me ministrat e financave të Ballkanit. Takimi është zhvilluar në kryesinë e trios së presidencës aktuale rumune të Bashkimit Evropian dhe presidencave të ardhshme finlandeze dhe kroate. Në qendër të takimit kanë qenë stabiliteti makroekonomik i vendeve të Ballkanit dhe politikat buxhetore. Bashkimi Evropian i kushton një vëmendje të veçantë këtyre politikave si reforma kyçe për zhvillimin e rajonit në kuadrin e paraantarësimit në Bashkimin Evropian.
ndërsa për vendet e Ballkanit është shumë i rëndësishëm ecuria pozitive e reformave ekonomike për të thithur sa më shumë investime të huaja direkte në rajon, ku Serbia mban aktualisht vendin e parë. Ministrat e Financave të Bashkimit Evropian kanë shqyrtuar gjithashtu parashikimet ekonomike në zonën euro për vitin 2019, pavarësisht nga dalësimit në fund të 2018-s, të dhënat e tremujorit të parë për këtë vit tregojnë një rritje për sa i përket ritmit të rritjes së ekonomive të mëdha. Rrjedhimisht vlerësohet se edhe pse me të njëjtin ritëm modest, rritja e krimit të vendeve të punës do të vazhdojë këtë vit. Rreziqet ekzistuese për ekonomitë europiane vijnë nga tensionet e tregtisë dhe pasiguria e Brexit. Megatek ka nënshkruar një marrëveshje 5 vjeçare me Universitetin Politeknik të Tiranës. Mbështetja që ofron hipermarketi BJVet më i madhi në Shqipëri dhe në rajon do të mundsojë modernizimin e laboratorëve, përmirësimin e praktikave mësimore si dhe mundësi për punësimin e të rinjve. Nuk ndalet Megatek në ofrimin e mbështetjes për arsimin e lartë profesional. Prioritetin e kompanisë tregon edhe nënshkrimi i marrëveshjes së bashkëpunimit me Universitetin Politeknik të Tiranës. Për një periudhë 5 vjeçare, hipermarketi më i madh BJVet në Shqipëri e në rajon do të mbështesë të gjitha fakultetet inxhinierike të Universitetit Politeknik të Tiranës. Ne vazhdojmë dhe do të vazhdojmë ta mbështesim arsimin e lartë profesional, ndaj kemi marrë sot dhe kemi ardhur në mënyrë të organizuar me çdo departament që përfaqësojnë fakultetet specifike të Universitetit Politeknik të Tiranës për të futur në detaje se si mund të krijojmë së bashku laboratore, praktika mësimore, projekte për studentët tuaj që të jenë të realizuara në kushtet e tregut aktual. Është e rëndësishme që ne të ndërtojmë një marrëveshje bashkëpunimi kuadër që nuk do të qëndrojë vetëm në letër, por do të jetë një marrëveshje e cila do t'i hapi rrugën bashkëpunimit të ndërsjellë, duke menduar jo vetëm në mundësitë që na ofrojnë për të shkëmbyer studentët dhe pedagogët, por për të ndërtuar dhe për të diskutuar së bashku problematika që do të jenë problematika të përbashkëta për të zgjidhur. Mbështetja do të konsistojë në modernizimin e laboratorëve, praktikave mësimore, zbatimin e projekteve mësimore dhe punësimin, nga i cili do të përfitojnë inxhinieria e ndërtimit, arkitekturës, hidroteknika, inxhinieria e teknologjisë së informacionit dhe inxhinieria e tekstile dhe modës. Ne do të bëjmë të pamundurën duke vendosur në dispozicion të studentëve të gjeneratës së re, të gjeneratës së mileniumit të ri, të gjithë praktikat inovative dhe modelet më të mira të menaxhimit. Megatek është një nga shembujt më të mirë në tregun shqiptar për modelet e tij modern të menaxhimit, risitë e inovacionit teknologjik, të cilat kompania dëshiron t'i vendosë në shërbim të komunitetit dhe zhvillimit të vendit. Rishikimi figurës e Sat Pash Toptanit ka bërë bashk historian dhe autor veprash të kësaj figure në një simpozium shkencor. Qëllimi kryesor ishte ridimensionimi i kësaj figure mjaft kundrathënëse të historisë tonë. Ju lën shoqërinë e këtij materiali bashkë do ndajemi këtu, miropafshim. Përmes dokumentave dhe artefakteve të zbuluara në arkivat europiane, studiuesit risollën figurën e vërtet dhe të anatemuar në dy kohë të Sat Pash Toptanit, kryeministrit të tretë të shtetit shqiptar, pas Ismail Qemalit dhe Turhan Pashës. Mirela Bogdani, themeluese e Tirana Intelektum, thotë se ridimensionimi përmes fakteve të panjohura rreth kësaj figure është domosdoshmëri. Autori i librit e Sat Pash Toptani, Njeriu lufta e pushteti, Ilir Ikonomi, thotë se i duhet njohur merita e kontributit të tij për mbrojtjen e Shkodrës në rrethimin e vitit 1912. Edhe në këto 30 vjet të fundit nuk përmendet shumë ky fakt. Po është një fakt shumë i rëndësishëm. Sat Pash Toptani shkoi në Shkodër për ta mbrojtur qytetin si një qytet shqiptar, sepse pa Shkodër nuk mund të kishte Shqipëri. Kanë kaluar 30 vjet që nga rënia e komunizmit, se gjatë komunizmit nuk thuaj që nuk thuaj, po pas rënies komunizmit ne kemi një arsenal, një mal të tërë faktesh
që hedhin dritë mbi këtë pjesë të historisë. Është një rrethim që filloi në dimrin e vitit 1912 dhe vazhdoi deri në prill të 1913-s. Gazetari Ferdinand Dervishi nënvizon problemet e rishkrimit të historisë, e cila është manipuluar edhe në shirita. Nuk kemi ende një histori të trajtuar hollësisht dhe saktësisht dhe për fat të keq, kjo shkon e shtrirë deri në kohët të vjetra. Shkuar në ekstrem, ata prishën edhe imazhet fotografike. Shkaravitën emrat në tekste. Këto të gjitha i kam parë dhe preku me duart e mia. Shkurtuan sekuencat filmike dhe në ndonjë rast kur u duhej imazhi i diktatorit në këto sekuenca filmike, shkaravitën ato figurat përmbi atë lendën përmbi atë shiritin e celuloidit. Studiuesi Gazmend Bakiu thekson faktin se gati për një shekull figura e Satpash Toptanit ka qëndruar në hije pa marrë vendin e merituar. Vështirësia për të zbardhur të vërtetën për të ishte e madhe sepse e para, për gati 100 vjet nuk ishin bërë përpjekje sa që duhej për ndriçimin e figurës së Pashait. Libri Tahir Kolgjinit, Esat Pasha, patriot apo tradhtar, dhe ndonjë tjetër ishin të pamjaftueshëm dhe jo mbushamendës. E dyta, përgojimi dhe damkosja e Esatit kishin filluar më herët se vrasja e tij, si pasojë e luftës politike të kohës kur ai zhvilloi aktivitetin. Esat Pash Toptani është një personazh kontravers që pati rolin e tij në historinë e Shqipërisë. Ai ishte protagonisti ushtarak, politikan dhe diplomat në ngjarjet më të mëdha të historisë së Shqipërisë.